përgjaken sërish rrugët e vendit. Një aksident me pasoj vdekjen e një personi ka ndodhur këtë të shtunë në aksin rrugor Fier Lushnja. Viktim ka mbetur drejtuesi i mjetit i identifikuar si Eri Naska, 26 vjeçari i cili punonte si mekanik në pikën e kontrollit të automjeteve në Fier, sipas familjarëve të tij, po kthehej në orët e para të mëngjesit nga Vlora. Sipas policisë, Iriu, i cili po udhëtonte me një mjet tip Benz, ka humbur kontrollin dhe ka dalë nga rruga duke u përplasur me një mur rrethues. Si pasojë plagëve të marra, 26 vjeçari nuk ka mundur dot që të mbijetojë. Ndërkohë, një tjetër aksident i rënd ndodhi mbrëmjen e së premtes në Elbasan. Një 74 vjeçar humbi jetën pasi u përplas nga një automjet. I moshuari humbi jetën rrugës për në spital, ndërkohë që policia shoqëroi shoferin 20 vjeçar në ambientet e komisariatit.